e Birjeta Maçaj nga gjykata e Vlorës. E Birjeta, atëherë çfarë ka ndodhur? Kam rritur në këtë moment e Fred Beleri, pak të kështu na ke njoftuar, si është, ka mbështetës, ka persona jashtë gjykatës, do jetë me dyert hapura seanca, gjithçka që mund ndim këtë moment. Në fakt, sapo ka mbritur zoti Belerit në gjykatën e rrethit gjyqësor Vlorë, në këto momente ka mbritur edhe ambasadorja greke në vendin ton, pra, të cilën nuk e di nëse nuk ka problem, lëvizë kamerën në shohin po edhe përkthyesin. E Belerita, mos ke problem, rëndësi katë kemi pa me, kështu që mos e ke problem, kamera në lëvizë, gjithçka shohin ambasadorin po. Do të marr me pikërisht me ç'po shohim, pra do të jetë edhe ajo, do të marrë pjesë në masën e sigurisë që do të zhvillohet. Pra, tashmë për zotin Beleri, duhet thënë që në këtë moment para gjykatës nuk ka simpatizant, pra nuk ka pjesëmarrje simpatizante, po ajo që vjet re është një pjesëmarrje e lartë e forcave të policisë edhe atyre civile. Pritet tashmë që gjyshi të dënisi, pra në orën 11:01, ashtu siç ishte parashikuar. Tham që prokuroria ka kërkuar arrest me burg për Belerin për korrupcion aktiv në zgjedhje të kryer në bashkëpunim, ndërkohë që avokati mund të kalojë pra lirinë, por edhe arrestim të paligjshëm. Ambasadoria më duket nuk po lejohet a diçka e tillë, nëse mund merr kohën. Ambasadoria në fakt po largohet, ambasadoria në fakt ka hyrë sërish në makinë, ndoshta nuk është lejuar pra që të marr pjesë në seancën gjyqësore, pra për masën e sigurisë. Ka hyrë pra ambasadorja në automjetin e saj, nuk e dim në fakt se çfarë, nëse do të lejohet apo jo, por për momentin personi, nuk do të lejohet. Pra, e personi pas grave tua është përkthyes i ambasadorit, kështu që nëse ti mund kesh kontakte, mund të i cili është duke kërkuar, është duke kërkuar ndoshta nga autoritetet pra lejimin ambasadores për pjesëmarrje në seancën gjyqësore për masën e sigurisë. Deri në këto momente thash ambasadorja vjen të qëndrojë në automjetin e saj, nuk dihet nëse do të lejohet apo jo, por dikush më thot në fakt që nuk do të lejohet, megjithatë jemi duke pritur për të parë se çfarë do të ndodhi. Tash nuk ka pjesëmarrje le të themi të simpatizantëve, ndodhet tu një nga përfaqësuesi pra kandidati i Bashkisë së Vlorës të koalicionit Bashkë Fitojmë, zoti Nino Shara, por Vangel nuk ka Dule, zoti Vangel Dule ka qenë i pranishëm simpatizant të tjerë. Në fakt për momentin nuk e kem parë zotin Dule të jetë këtu, nuk e di nëse është diku tjetër, por jo, për momentin zoti Dule deri tani të paktën nuk është parë përpara gjykatës. E Breta, nuk e di nëse mundet shuaj momentet e mbritjes, padyshim ti e ke dërguar taksiden e i pam, por Fredi Beleri, duke i shoh që kanë lëvizur sërish kolegët. E Breta, mund të lëvizësh kamera, mund të cilësh çdo kënd, çdo gjë çfarë mund ndodhi. Kështu që nuk ka problem. Mund t'rregojmë edhe ambasadorin diçka tjetër. Në fakt ajo që thash pra nuk ka. Ajo që thash në fakt nuk ka prezencë të simpatizantëve, por ka prezencë në fakt të efektive të policisë, të cilët në fakt janë civil, por ka një prezencë të shtuar ditën e sotme, ndoshta edhe për ndoshta për merakun e çfarë mund të ndodhi pra për pjesëmarrjen e simpatizantëve, por që deri në këtë moment duhet të thënë që situata është e qetë. E kuptoj. Deri në moment. Okej, okay, e Brenda. Ndoshta sa të dalë deri në momentin, po ka informacion nëse seanca do jetë me dyert hapura apo do jetë seanca mbyllur? Në fakt jo, seanca po zhvillohet, do zhvillohet me dyert të mbyllura, pra nuk është e hapur për mediat dhe për qytetarët. Jemi ende duke pritur nëse nga ambasadorja, pra nëse ambasadorja do të lejohet. Në fakt, përkthyesi ambasadores është duke folur, nëse e shihni me avokatin Romario Memina, i cili është avokati i zotit Beleri. Dhe mendoj që janë këto momentet kur do të kuptojmë dhe nëse do të lejohet apo jo ambasadorja pra të marri pjesë në. Ok, duhet të shohim ndaj pasi komunikimin mbetën për të parë nëse ambasadori do dalë nga makina apo përkthyesi do hyjë në makinë për të larguar. Shohim që paktën përkthyesi duket sikur do do larguar ose janë duke konsultuar me tyre për të komunikuar ndoshta përkthyesi ambasadorës atë çfarë ka pikërisht, pra jemi duke pritur çfarë do të ndodhi në fakt, jemi duke pritur çfarë do të ndodhi. Po.
Mbas komunikimit të avokatit të zotit Beleri, Romario Meminaj, me përkthyesin e ambasadës. Ende ai që ndronë automjet, por ende është në pritje pra. Fakti që avokati arriti të dalë për të rëgonë që ende nuk ka nisur seanca gjysore për caktimin e masës, ajo është planifikuar në 11:15, tham, por okay, janë pranueshme pikërisht në orën 11:01 çerek. Shohim që avokat mund do lejohet ambasadorja? Po, avokati thot që do të lejohet pra ambasadorja që të marri pjesë në. Okay. Duhet të presim momentin që duhet një seanca dhe ambasadorja. Okay, shohim që përkthyesi po merr mendimin e gjithë, mund të kemi pak full to plane për të komentuar. Okay, shumë faleminderit. Dhe ambasadorja e Greqisë. Po i bërjeta pra është momenti që nuk e di nëse mundi shputim në i fjallë në gjë, mbetet edhe në diskresionin e saj për të folur, por ambasadorja sa po hynë? Mr. Ambassador, can you say something? Ambasadorja në fakt nuk ka dashur të prononcohet as ditën e djeshme. Është e kuptueshme, padyshim e kuptohet, pranë komisariatit të policisë. Patjetër. Ndërkohë mund të dëgjojmë pak çfarë komunikojnë nëse kemi gjithmonë mundësinë. Okej. Okej, këto janë momentet që ambasadorja e Greqisë është shoqëruar me kryesin. Është lejuar të hyjë në ambientet. Nuk ka problem me brieta, nuk ka problem me lejuar, është lejuar, pra do të jetë për kamera në rëndësi ka që kemi mos rëndësia kemi pamjen dhe pamjen e kishin. Faleminderit shumë ty që arritet të kishim momentin kryesor, sepse kur jemi në terren, të gjithë e kuptojmë, nuk ka rëndësi këndi, bukuria e planit, rëndësia kemi lajmin dhe ti e sot këtë lajm, ambasadorja e Greqisë hyri në seancë. Okej, okay. Ebrieta, shumë faleminderit. Nëse ke gjë pushtuar, nëse jo, unë po të lë të lirë për të mbledhur gjithë informacione sepse seanca do duhet të konsultohesh me deri në momentin që të Po, deri të shohim çfarë do të ndodhë pra në seancën gjyqësore për masën e sigurisë dhe si do të zhvillohet në fakt situata jashtë dyerve të gjykatës, pra në përfundim të kësaj mase.